Të dashur miq, meqense jemi në vigjilje të festave të fundvitit, ju uroj nga zemra ime gëzuar vitin e ri 2026. Në fakt, ndodhem këtu në mjediset e parkut Rinia të qytetit të Korçës. Jo pa qëllim, do të zhvillojmë një video call, në dorë mbaj një dedikim për një teze të shkëlqyer, teze Vjollca, e cila jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këtë porosi e ka berë mbesa Joana dhe po tentojmë të lidhemi me tezen për t'i quar urime të bukura me rastin e ndërimit të viteve. Zonja Vjollca është në punë në këto momente, ndoshta e ka. Përshëndetje! Ben, si po kaloni? Mirë shumë. Gëzohem, gëzuar vitin e ri 2026. Faleminderit, gjithashtu edhe ju me gëzuar një vitin parë. Faleminderit. Gjithë të mirat pache, të lumë të goja. Dëgjo? Mbaj, mirë faleminderit. Mbaj në dorë një dedikim. A do më dëgjosh? Po mirë. Po presim po. Unë e di, më dëgjoj mua, po nxitoj shpejt e shpejt. Kush mendon se e ka bërë këtë porosi? Hajde, vete gishtin diku. Mirë, do më dëgjosh pak? Është një person e cila të do shumë dhe është era e dytë në fakt që ka dashur të surprizojë në këtë video call. Erën e kaluar e zuri mbesa rallën për ditëlindje. Këtë eri thashun, po nuk të kthej, patjetër që do e realizojmë. Më dëgjoj pak. E dashur teze, teksa një vit po mbyllet dhe një tjetër po fillon, dua të falenderoj nga zemra për gjithçka që ti je për ne, për fjalët e mira, për këshillat e sinqerta, për dashurinë dhe për krahin që na ke dhënë gjithmonë, pa kursyer asgjë nga vetja jote. Një teze si ti është një bekim i rallë, një mike e vërtetë, një shtyllë force dhe një nenë e dytë. Prania jote na jep siguri, ngrohtësi dhe paqe. Uroj që viti i ri të sjellë shëndet të plotë, gëzim dhe buzëqeshje pa fund, po ashtu dhe realizim të dëshirave të tua. Qoftë ky vit i ri i mbushur me dashuri dhe begati. Gëzuar vitin e ri 2026. Teze e shtrenjtë. Të duam shumë dhe të falenderojmë që je gjithmonë aty për ne. Me dashuri, mbesa jote Joana. Joana është e dashur. Joana ka erdhur sot herët në Bilisht dhe ka bërë pagesën, e ka porositur me kaq dashuri këtë surprizë, këtë lidhje video call me ty. Është vërtet vajzë e shkëlqyer. Edhe vërtet të do shumë. Tezja duhet gjithmonë, po ajo ty të ka të veçantë. E shikon ku keni bërë një foto bashkë? E kemi vendosur tek kjo kartolinë. Ke dhe kartolinën e Kleas, ke dhe këtë tjetër. Kur të vish, do pim një kafe bashkë dhe do t'i jap të dyja kartolinat. Me shumë dëshirë. Të falenderoj që të mora kohë nga koha jote e punës, edhe të uroj gjithë të mirat, një puthje nga unë. Po patjetër. Të falenderoj që më dërgove urimet e para. Gjithë të mirat, zemër. Të më uroj kështu me gojë. Tamam, prapë ne realizuam shumë bukur. Mirë, zemër. Ashtu si ja dërgova atë, unë që kima bërë për po prandaj e gjita unë atë moment. I dërgova të gjithave. Të kuptoj. Që kam. Unë isha një mike një nga ato, të falenderoj. Të dua vërtet shumë.
Më mori thashun që Të më uroje. uroje kështu drejt për drejt. Sa mori mendja. Unë të përqafoj, të puth fort, një vit të mbarë të gëzuar, me të gjitha të mirat e botës. Dhe ne kemi shumë respekt për ty, shumë faleminderit. Edhe unë, familjarisht për ju. Edhe mbej s'ka, shumë faleminderit, do t'i shëntejnë. Të ketë gjithë të mirat. Të lumë të Edhe tash goja. dasmën se Një fatë mirë ju uroj. Është e pejuar. Atëherën t'jam dasmën. Shumë mirë. Tezja do vi për dasmë, do vish. Besoj. Ku ka teze që mungon në dasmë? Sa mirë. Do na vini nga qeshori, Sa, në vetë. Po të presi me shumë dashuri. Do takohemi, patjetër. Të lumë të goja me shumë dëshirë. Kam Mirë. shumë shoqëri në Shqipëri dhe të gjitha më luten hajde të pini kafe. E se disa do na dal koha për të gjitha, po t'jemi mirë, thuaj. Po do na dalë koha se unë do jeme... Do ish më qatë. Sa mirë, sa mirë. Mirë. Ramadani do mi besh shumë të fala, do t'ja përsillë shurimet e mia, edhe vajzës aty, gjithë të mira, të puth fort, kalovësh bukur, shëndeve gjithë të mira, të falenderoj. Miru pafshim, një vit të gëzuar. Gjithashtu, një vit të mbarë dhe të gëzuar. Kalofshi bukur zemër, miru pafshim. Shëndej. Gjana, të falenderoj e dashur. Gëzuar edhe ti, një vit të mbarë, dhe të amdasmën, se që ke fejuar. Gjithë të mirat, një puthje nga unë, kalofsh bukur.